Kush është muslimani që po e sfidon New Yorkun? Me vetëm 33 vjet, Zohran Mamdani është një nga anëtarët e parë musliman në Asamblenë e New Yorkut, i cili po kandidon për kryetar qyteti. Një moment i madh i karrierës së tij ishte përplasja me ish zyrtarin e Trump, Tom Homan, për imigracionin, ku sfidoi politikat e ashpra që godasin imigrantët dhe muslimanët. Në një qytet ku përballet me lloj-lloj krizash, Mamdani propozon ngrirje të qiras për ndërtesat e pranueshme, ndërtimin e njësive të reja banimi gjatë 10 viteve, eliminimin e pagesës për autobusët, që do të kushtonte 630 milion, por sipas tij do të gjeneronte 1.5 miliard në përfitime ekonomike. Ai thot se do të financoj këtë plan përmes rritjes së tatimit për korporat dhe vendosjes së një takse të shesht për të gjithë ata që përfitojnë më shumë se 1 milion dollar në vit. Autobus falas, më shumë taksa për të pasurit dhe më shumë banesa. Ja se si u bë viral Zohran Mamdani në garën për kryetar të New Yorkut. Vetëm disa muaj më parë, Zohran Mamdani ishte 30 pikë pas ish guvernatorit Andrea Cuomo, kandidatit kryesor për kryetar të qytetit më të madh të SHBA-s. E tani 30 vjeçari socialist demokrat ka përmbysur diferencën me Cuomon, një figurë kaq e lidhur me sistemin sa që një urë gjigante në veri të New Yorkut mban mbi emrin e tij. Rritja e befasishme e Mamdani, që u kthye në politikan shtetëror me ide të majta, e ka bërë atë tërheq sidomos për votuesit e ri. Ngjitja e tij ka dhënë një dimension të ri një gare që dukej si një ecje e sigurt për Cuomon, ish guvernatorin që dha dorëheqje me turp në vitin 2021 pas akuzave për ngacmim seksual.